të ndërruar qytetarë dhe qytetarë. Ditë të fundit, ju e një njohur dhe keni qënë në, në të rysni në jashtë zakonshme të të ashtuqyajtërës inisiativë KCK të Kryeministrit e Dirama, i cili me dëmek mbas 7 vitesh badërdi dhe fitore të krimit në gjitha dritimet nga qeveria, parlamenti, pushteti lokali gjithë kundë, kujtojët sot dhe fletë për këtë që pra për të luftuar krimin si pas e diramës. Apo më të thënë më thjeshtë, këtë që e diramës, me dhe me do të luftoj këtë që e krimit. Sot është dita për të ndarë, kush është me drejtsin e 21 e 2 korikut, të miratuar me 120 vota, të mbështetur nga Komisioni Venecias, të mbështetur nga ndërkomtarët, dhe se kush është me drejtsin e kapur të kriminalizuar të Edi Ramës. Sot është dita për ndarë, kush është me reformën në drejtsi dhe kush është me drejtsin Edi Ramës që shantajin e këthe në liqë. Qytetarë shqiptarë nuk kanë harruar dhe dinë më smiri. Që është Edi Rama dhe asë kush tjetër që e mbushi parlamentin me kriminellë Aqë sa u dëtyrua të minatohet në Shqipëri një ligjë për dekriminalizimin, i cili si shte parë gjikundi në asë një vënd tjetër, së dyti, të gjithë një qëtëtar e edini dhe ndishtë një për dit, se si krimi ka rëmbyër për shteti lokal. Se si kërëtar të bashkive njëri pas tjetër, që faqen me rekorde kriminale nga më të shumtuar, trafikan droge, dhunus, hajdutër, trafikant që një është njërzore, e gjithë Opozita shqiptare, populli shqiptare i tëri, e ka marrë vendimin e ti, e ka bërë zjedin e ti. Të gjithë janë me reformën në delëci, të miratuar një së një së dy që ka institucionet pavarra, që synon të vendosi shtetën e drejtës, fuqin e ligjit dhe jo me drejtsin e kapur, me drejtsin e shantajit me ligj, me nacional-socializmin e ri, me kogjizodzizmin e rritë e diramës, që rënojnë në interesat e shqiptarve, i kriminalizojnë, kërkojnë të bëjnë ata të jetojnë me krip, me frikë, dhe përpijqen të jenë ata menagjusit e krimit dhe përdorusit e ti kryesor dhe të vetëm. Kësaj do të kundërvijemi me shdo forës të ligjit dhe u i bëjmë thirje të gjithë miqëve të mirë të Shqipërisë, miqëve të mirë të Shqipërisë, miqëve të mirë të Shqipërisë që e duan shtetin ligjor, që të gjithë vendose në kratë reformës dhejtësi, dhe të mos të sabotojnë, mos të pengojnë dhe mos të kërjojnë t'i vënë vën gurë në rota një procesi i cili dhe kësi i tjilë është të vënuar, por me veprimet e këqëkës rezikon të rënohet përfundimisht. është koa të shpëtojmë drejtsinë.